Koalicioni i qendrës së djathtë i kryeministrit italian Silvio Berlusconi pësoi disfat në balotazhet e Milanos dhe Bolonjës. Dy bashkitë e qyteteve u fituan nga kandidatët e së majtës përkatësisht Giuliano Pizapia dhe Luigi De Magistris. Në Milano, Pizapia siguroi 55.1% të votave, krahasuar me rivalen e tij Letizia Morati, që mori vetëm 44.89%. Ndërsa në Napolis, De Magistris triumfoi me 65.37% të votave. Qendra e majtë zgjeroi hartën e fitoreve, duke marrë edhe Triesten, Kaljarin dhe Novaron. Zgjedhjet lokale u panë si test për kryeministrin Berlusconi. Humbja në shtëpinë e tij në Milano, që është edhe qendra financiare e Italisë, ishte e para pas dy dekadash fitoreje për të djathtët. Berlusconi e pranoi humbjen në raundin e dytë të zgjedhjeve, pasi dështoi të merrte Milanon dhe Napolin. Është e qartë që kemi humbur, por nuk kemi ndërmend të tërhiqemi. Nuk ka rrugë tjetër veç se të shkojmë përpara, pasi shumica është e vendosur për të vijuar me reformat. Unë jam luftëtar dhe saherë që humbas, i trefishoj forcat, tha kavalieri. Pasi siguroi se nuk do të dorëhiqet, kryeministri u shpreh. Mendoi se në Napoli do të pendohen të gjithë, kurse milanezët leti luten Zotit që të mos u ndodh në një gjë e keqe, tani që fituan të tjerët, siç i quajti ai të majtët. Pas shpalljes së rezultateve reagoi edhe sekretari i Partisë Demokratike Pierluigi Bersani, sipas të cilit shumica nuk ekziston më. Në parlament nuk ka shumicë të ndryshme nga ajo që doli nga zgjedhjet dhe nga ajo që ekziston sot në vend. Qeveria duhet të jap dorëheqjen, tha Bersani.